Bismillah gjithashtu nëse pengohe me diku. Kanë qenë një ditë në pejgamerin a.s. dhe u pengu një kafsh, dhe u pengu një kafsh, Tha i robi që ishte afrë për i sahabiu, tha ta i se shëjtan, e mërë drejtë që shëjtanin, shkatruar qoftë shëjtania, malkuar, diçka e tijën. Tha për i kamerit alisram, latë e kullë dhalik, mështu i kështu i tha, se ti tha kur thuk kështu, a i zmadohet dhe bohet sa një palatë, Po duhet thush ta Bismillah, se kur të i thu Bismillah, a i zvoglohe si një mizë e vogël. E kupton të i sa herë, e zmadhojmë ne shajtanin jetë apo jo? Ja. Se së përmenim Zotin. E themi ne pëse u lodha, pse u kputa, pëse s'meth mirë, pëse s'meth marë, jo po pse zhjemi, jo po pse ka debat, jo po... Po sa herë përmenim ne. E ja dedikojmë gjona të shajtanin dhe drejqit. Ndërkoshtë që kur nodhën gjona, duhet themi Bismillah, kash. Edhe nëse shejtani kanë diku në këtë keqe, ti ja hum dhe vlerat. E nëse ti thu bismillah, a ti ja hum dhe vlerat dhe ja këthen bekimin emrit zotit për tjene marrë kjo punë apo kjo le situatët.